në kaptinën Bekara. Allahu i madhruar kur bën prezentimin e këti libri dhe e prezentan se është një libr që vjen nga zotë dhe s'ka pikë mdyshje në këtë. Allahu Gjallahu Ala përmenë se këj libër është udhëzim, është udhërëfyës. Pastaj, përmend cilësit e atyre të cilët kanë përfitu nga këtë Kur'an, janë udhëzuar me këtë Kur'an, dhe kur Allah i manuar, shiku në ruar e përmend, ndikimin e Kur'anit të kënjerëzit, dhe kur Zotë i Gjellewala flet, për ndikimin e Kur'anit të këpasu e së ti, nuk e përkufizën këtë ndikim vetëm në rafshin e raporte me Zotë i por e shtrin edhe në raportin në njerëzor. Andaj Allahu xhalla wala thot hudan lil muttaqin. Ky libër është udhëzues për njerëz e devotshëm për kushtuar. Kush janë këta? A thua vallë janë këta të cilët vetëm i drejtojnë Allahut me lutje? A thua janë vallë janë vetëm ata të cilët agjerojnë falin namaz, rrin xhami vetëm këta? Janë? Jo, padyshim. Nuk nuk është komplete kështu ndikimi i Kur'anit tek njeriu. Ande Allah thot: "Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna s-salah." Kjo është pjesa që i takon Zotit. Ata që e besojnë të fshehtën atë që nuk e shohin. Prandaj nuk ka mundësi me pas raport mirë me Zotin kur ti nuk i beson atij në çaflet ai. Si ka mundësi për shembull të kemi raport të mirë na me vetë, ndërsa atë që ti më thua nuk të besojën e Më ndoj që je, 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 je duke më mashruar, apo je duke më dezinformuar, apo je duke përmendur gjyra që nuk janë të vërteta, a është kja reflektim e raport mire me zvete? Pa dushim se jo. Andaj edhe kja është në raport me kryusin. Allah i manua në lejmëran në Kur'an për shumë gjyra të fsheta, të padukshme, gajb që nuk i shohim. Andaj, reflektim i raport mire me Allah në është të i besojmë, pa u hamendur, pa rezerva, pa hezitim, në atë që Zotë Gjellewal në ka lemruar. Për këtë arsuj edhe, reflektimi kryesor dhe parsor i raportet mirë më allon është, ti besoj ma ti në atë që në ka lemruar. Qoftë aja që ka të bëj me lajmet, e popëve të mëherëshmë të njareve të saktuara që ka ndodhër apo që do të ndodhin, apo qoftë aja që ka të bëj me dispozitat. Allahu Gjellewala, kur në e bëndisht të blikuarë, Në ndërsa nuk i shojmë të gjitha mirësit që mund të vjelim si pasoj e kryes të ati obligime. Por ne i kemi besuar Allahot. Andalën që të nuk i shojmë ato mirësi. Apo i pretëm disa pretyre e shumë të tira nuk i pretëm, ne i besojmë Allah Gjellewala.